Gute, ja, mach ich das. Sot me 7 maj janë mbushur 26 vjet nga rënja heroike e dëshmorit të kombit Bari Fazliut Gzimit. Ai u vra në betejë në ballafaqim të drejtë për drejtë me forcat armike serbe në Bogiqe, në vendin i cili ndodhet në kufi të Kosovës edhe me Shqipërinë edhe me Malin e Zi. Pra një vend domethënës i cili është edhe në përputhje me idealet e Bari Fazliut Gzimit për çlirim e për bashkim kombëtar. Bari Fazliu është jo vetëm dëshmor i kombit, por edhe veprimtar i shquar, edhe luftëtar çlirimtar, edhe artist, këngëtar, instrumentist e poet, i cili ka lënë shumë shkrime, ka lënë shumë poezi, të cilave nuk ju mbaron asnjëherë aktualiteti, sepse ato tregojnë qysh liria është më e vlefshme, më e shtrenjtë se sa jeta dhe se si për çlirimin e popullit kundër padrejtësive, robërisë, kundër okupatorëve, shtypësve e shfrytëzuesve, duhet organizuar rezistenca deri në ngallnimin përfundimtar të popullit, të kombit, të shoqërisë të qytetarëve. Andaj edhe sot me bashkëpunëtor të Bari Fazliut të asaj kohe, me familjarë të tij, me ministrat të qeverisë sonë, me deputet, me qytetare, me aktivist, vim dhe bëjmë ndërime këtu, duke mos harruar asnjëherë se punën më të madhe, më të rëndë, më të vështirë, kryesoren, e kanë kryer dëshmorët e kombit. Edhe ne kemi punë të rëndësishme, por këtu janë pjesa më e vogël e punës, gjithsesi në rrugën e njëjtë të cilën e kanë shtruar ata me gjakun e tyre dhe prej nga sot ne e kemi shtetin ton dhe lirin që gëzojmë. Lavdi Bari Fazliut Gzimit dhe gjithë dëshmorëve të kombit shqiptar. Kryeministër, çfarë kushte të reja ose hapa të tjerë konkretësh duke ju kërku Kosovës prej vendeve të Quintit përveç dërgimit të draft statutit të asociacionit në kushtetuese në, nëse mund të quaj kështu, këmbim të mbështetjes së tyre për antarësimin e Kosovës në Kijev? Do të flasim për temat e tjera nga ndërtesa e qeverisë sot gjatë ditës, ndërka që këtu kemi ardhur ekskluzivisht për Bari Fazliu Gzimin. Kryeministra, a mbështes në bashkëpunime në VMRO-s me Vlenin në Maqedoninë e Veriut? Veç të marrë për gjygjen. Po, të lutëm, të nesër janë vedet dhe ju e keni mbështetur avare.